ku është shef ose ku mendon që ju si ekip duhet të fokusohi në ndeshjet e ardhshme që ndoshta ta ngushtoni përsin ndaj ose ta ngushtoni përsin ndaj Egnatias ose ku ishte vështirësitë juaja ose ku ndoshta jeni keni aspekt më të fortë në lojë. Ku është shef aty dallimin? Ku mendon që duhet të fokusohi në ndeshjet e ardhshme? Realisht ne duhet të fokusohet e vetja mi gjitha, mund të them që këto fitore sigurisht që kanë rrit besimin dhe në këto momente ndoshta një rezultat jo i mirë ndoshta të kryon një situatë jo të favorshme, kështu që po mundona neshe mas neshe ti punojmë dhe ti marrim me kujdes dhe kërkojmë të përmirësohemi akoma më shumë. Kjo është ajo që na ka bërë që të marrim, mund të them, rezultate ndeshje pas ndeshje. Ah, super. Gabriela, të lutem një diçka për çunat e Shkodrës, nuk e di si ke pas marrëdhënie ti me këtë Shkodrës. Jo, marrëdhënie shumë mirë, kam pas, po jam mirë. Çfarë karakteristika kanë këta shkodranët? Po se dia, është vërtet ajo shpreha me kënë Shkodran tani i ban apo janë më shtrim. Ja, bekimi të thotë. Bekimi është vërtet shpreha thotë Gabri. Po bekimi po do të thotë se çfarë do thotë. Kjo është vërtetume prej vitesh. Po si do ma vërtetosh ti mua? Është vërtetume prej vitesh. Shkosh në Shkodrë një. Ja të ma vërtetoj bëkime. Ma vërtetoj që Gabrielis. Bekiva, duhet dhe bëj një gest, ishka pele për shumë, bëne i gjë. Kore, këndoj i këng shkodrane. I jarë është. Këng shkodrane? Ajde. Se ti mbash, atë janë kujtova. Si beqar që jam, Shkodër në këng të para që në vjen mënesh, ka shku menja mu fe ju. Ti gjeka i vëndin e dur, mero me gole këtë periude, dhe të falenderoj Bekim, por që afojim nga Tirana, dhe të presim këtu sa më shpejt. Mirë pafshin sukses. Falenderoj, më pafshin. A që i botit këtu në më shkatroj fare, ja qitre që qeka beqar. Marim të këshira nga Alesja se është festat 7-8 mars, kështë diqaka. Po, afrojmë festat e 7-8 marsit dhe për t'i bërë këto ditë sa më të veçanta për të gjitha vajzat dhe gratë, ju të zgjini pa tjetër Beauty Point, që në fakt për të përfituar nga ofertat dhe për të bërë zgjedhjen e dhuratës perfekte, është vendi i duhur. Përzidhni një aromë parfumi elegant nga produktet kozmetike të markave më të njohura ndërkombëtare që mund t'i gjeni në çdo pikë të dyqaneve Beauty Point në Shqipëri, që ndodhen në qendrën tregtare Ring Center, rruga Mine Peza, QTU, Durrës, Shkodër dhe Vlorë, kështu që shprehni një falënderim, respektin dhe përkushtimin dhe një dhuratë mrekullueshme nga dyqanet e Beauty Point në vendin tonë dhe le t'i bëjmë këto festa të paharrueshme vetëm me Beauty Point. Kemi tani renditjen edhe. Rikthehemi pak me analizën, me Redin. Kemi renditjen, humbjen e Tiranës, kemi shumë për diskutuar, Redi. Na bëj një rezume nga ana jote. Si e ke parë këtë javë? Po, meqense ndeshja më e rëndësishme e javës ishte Vllaznia Tirana dhe meqense kishim edhe balën tani, kisha një koment përgjithësi për edhe për çfarë diskutuam. E mbani mend atë Vllaznin e bukur me këtë trajnerin e huaj, domethënë që ishte një ekip që u shkuput me pikë, bënte një futboll shumë të mirë, po pasaj... Po, vjeti para. Po, pasaj... Me Gjermani, me jo me Gjermani. Me Bërdrejq, po. Tomas Bërdrejq. Pasaj arritëm të kapën e rrugës, në të dhe... Po, kërë fol gjatë për atë. Në mos nga poj, aji ekip, pasaj shkoj dhe njësoj me pik dhe në fond. Me gola humbi kaminatin. Dhe me gola humbi kaminatin. Në që se mbanë mëndë, kështë një diferencë shumë të madhe në loj me ekipin që është tani Vllaznia. Pra një, sidomos fillimisht, do më të në dy fazët e para, bënte një futbol shumë ofensiv, një futbol me shumë lojtarë sulmues që nxitë dy mbrojtës dhe krahut përpara. Dhe të gjithë u kënaqën, në përgjithësi kur Vllaznia luan mirë, ngrej emocione, sepse është një ekip i dashur për gjithë tifozërinë shqiptare, pra nuk është një ekip lokal. Domosish mund të jetë një ekip tjetër në cilën gëzohen, po themi, tifozëria vetëm aty. Domethënë e ka këtë charm Vllaznia, pra kur luan mirë dhe pikërisht kështu ishte ekip. Ky ekip akoma nuk është ai. Ky më shumë ka suport, ka konjunkturë. Pra është që konjunktural si ekip, nuk është se e shperë në fush atë që pikët që ka atje, pa tje që pikët i ka marrë, më fush i ka marrë, po, nëse nuk është se ja ka dhuruar njëri. Por ajo që kjo Vllazni, dhe më thënë, është më e suportuar dhe më e ngrohur për të shkuar për para, kjo është. Ama në aspekt në lojës dhe në aspektin e cilësisë skuadrës, në basi jo cilësisë individit, në basi i ka dhe më të mirë se e skuadrë, por atë se qëfar shpre skuadra në fush, është pak largë të i ekipi, dhe prandaj ka një farë për plasje këtu të mendime. Po mos e favorizojnë që dhe rivalet
es aktual Vaznis nuk janë niveli natyrë asaj kohe. Edhe ajo është. Sërse kanë një nivel Tirana që të thush. Edhe ajo është, po edhe atë nuk është. Partizani çik më mirë dhe Ignatia, po nuk është se kanë ndonjë diçka. Atë vit kampionatin ja mori Teuta, më që ishte çfarë? Jo, jo, 15 barazime. Vlen krasim, më vlen, po për ta. Ishte një ekip që në neve e pa në fund kampionatit kur ngriti kupën se duke pa fare se si luaj skuadrat e tjera. Vllaznia mum kastikat e futbollit që bën. Nuk është wow. Po pra, është diçka më e tjera. Se tani ma kujtoi edhe tani. Me Dinamo për shkakun vuajti shumë Vllaznia. Javën e kaluar. Javën e kaluar nuk është se ishte, nuk është se ishte larg. Pra fitore jo fitore patjetër që jam 3 pikë ja, edhe për merit Dinamos, po as gjithë zbollin Vllaznia atë ditë. Po normal, normal. Po nuk është kaqë Edhe Dinamo ka një superiore ndaj. Ka një rritje. Po ma bisni ju të gjithë. Po si e mendoni ju Vllaznia Dinamo? Fitoi 3-0 Vllaznia se u çmena tani. Po jo më burr. Dinamo është skuadër fort kampionat. Vllaznia fitoi me merit, po nuk vodi gjë në ndeshje. Manush ja arriti ditës që Dinamo. Po se unë pasha të ndeshje me Vllaznia. Dinamo është skuadër fort. Më i dëshpirti për Dinamo. Jo, rrit Dinamo, rrit, nuk çe keq. A ditë luti mirë Dinamo? Dinamo luan mirë tani. Prandaj dëgjoj. Manush, ne kur te Vllaznia, kur ti ekzigjent për, do të them, për Vllaznin, Vllaznia karakterizon një lloj futbolli të caktuar. Dhe kur ti do e shikon njëri që shikon 9 fitore rresht, duket 9 fitore rresht ka për Vllaznia, nuk e di sa. Po 11. 2 barazime. Janë 11 ndeshje pa humbur, ka 2 barazime 9 fitore, pas gabimit. 11 fitore në 11 ndeshje të fundit. Ka bërë kandidat e fortë për kampionatin. Kur ti shikon këtë, shikoj herë vonë dytë. Në fush do të shikosh diçka tjetër. Gjithsesi, unë e pash me Tiranë, me gjithë problemet që pati Tirana. Se dhe ke Tirana do doja 3 që ke problemet e Tiranës, po mbaroj Vllaznia. Tirana ka problemet e saj që më shumë probleme psikologjike pasi të mungesë lojtarësh, në këtë ndeshje dhe në dy ndeshjet e fundit ka pasur mungesë shumë të madhe lojtarësh. Po duket që skuadra ka probleme të brendshme atje. Pra dhe ata lojtarët janë në fushë, nuk është se japin maksimumin, po themi dhe fusin këmbët atje ku nuk duhet futur, domethënë. Dhe kjo është shumë e thatë për të bërë analizën asaj se çfarë është skuadra, sepse ndeshje me Vllaznia vërtet e dominoi, po ishte një moment në cilin Tirana mund të kthej. Bëri golin te 2-1-shi, shumë shpejt psoi skuadra pa ekuilibra, pra duke që do të thonë nuk lojtarët nuk po japin gjithçka atë që duhet japin. Ka se situatë delikate, se shiku është situata e Tiranës. E kemi 35 pikë grupi anë. Dëgjaçi 30, Teuta 28, Erzeni 26. Nuk mendoj, do po promovohet shumë kjo pjesa e Tiranës, po që po e fusin këtej për luftën për kategori, ka sa kam dëgjuar edhe në disa herë të tjera, nuk e di se ku e dëgjova. Tirana është shumë afër këtej se këtej për lojtarët që ka. Por nuk e di pse duan ta fusin këtej dhe ta shtyjnë, ta bashkojnë me këtë grupin si ndaj. Momentin është aty, ke kërkuar vetë më mirë. Aty ka vajtur vetë. Është Tirana është 2 pikë nga vendi i katërt. Këta e çojnë, të gjithë e çojnë tani që po lufton për kategori. Tirana i ka lojtarët, grupin lojtarëve e ka...